Të dashur shqiptar, një nga miqtë e mi, mësues i fizikës kuantike, erdhi në fakultetin tonë dhe mbajti një leksion për idenë që ne jetojmë në fragmente të ndryshme kohore, të njëjtit njerëz. Po si është e mundur një gjë e tillë? Sipas fizikës kuantike është e mundur. Do të thënë bota që shikojmë neve është vetëm një fragment i universit. Në të njëjtën kohë jetojnë njerëz të ndryshëm, të periudhave të ndryshme, por në të njëjtën hapësirë. Si është e mundur një gjë e tillë? Mund të vërtetohet kjo vetëm në botën e atomeve. Për shembull, elektroni nuk ekziston në formën materiale, por në formë vale rreth atomit, sepse po të ishte në formë materiale, do rrotullohej me shpejtësi dhe do binte ose në qendër të atomit, ose do shkëputej nga atomi. Por duke qenë në formë vale rreth atomit, do të thonë formë reje, energjie, atëherë nuk rrëzohet, nuk prishet atomi. Elektroni rrotullohet në një orbit të caktuar përreth atomit. Pra, në botën e atomeve, nuk ka një kufi të saktë midis materjes dhe valës. E kjo vërtetohet me atë që quhet double slit experiment, ose eksperimenti i dy të çarave, ku po të dërgohet drita në të dy të çarat, drita në formë valësh interferohet me njëra tjetrën dhe krijojnë rrypat e ylberit në një mur. Dhe shkencëtarët filluan të dërgojnë vetëm një elektron, jo një rrymë elektronike. Dhe në mur filluan të shfaqeshin disa goditje. Dhe shkencëtarët mësuan se këto nuk ishin të rastësishme. Vazhduan të dërgonin një elektron për një periudhë shumë të gjatë, prej disa muajsh, dhe u pa mbas disa muajsh që këto goditet e vogla, këto pikat filluan të afroheshin dhe të krijonin rrypat e ylberit. Pra, elektroni interferonte me veten e tij, e pabesueshme. Është përtej imagjinatës njerëzore. Kjo është bota e atomeve. Tani mendo sikur kjo të shtrihet më tej, sikur të ekzistojë në të njëjtën kohë, në të njëjtin vend, por dy njerëz të ndryshëm, dy popull të ndryshëm. Argumenti i tij është fakti që në qytetet i lire, shqiptarët nuk gjejnë dot mbi shkrimet e tyre. Mësuesi i astrofizikës e gjeti frymëzimin e tij në një nga filmat e mi për Ilirët Dalmat. Dhe unë kam gjetur një kohort romake të plot. E gjithë kohorta ilire. Dhe ku e kam gjetur? Në Moldova të Rumanisë, pranë Rusisë. Ati janë vrarë të gjithë për të mbrojtur kufijtë e perandorisë romake dhe ati janë varrosur në Moldova. Dhe është komplet vari tyre i madh i quajtur kohorta dalmate. Ta shikojmë? Të dashur shqiptar, ku shkuan ilirët? Përgjigjja është: janë vrarë për të mbrojtur kufijtë e perandorisë romake. Një lloj siç u vran si Jeniçer për të mbrojtur kufijtë e perandorisë turke. Këtë ka bërë shqiptari me shekuj, pak buk, pak krip, pak hekur. Dhe siç e shikoni, kohorta e tretë dalmate e plot është vrarë e gjitha në Rumani për të mbrojtur kufijtë e perandorisë romake nga slavët. Madje është dhe data është shekulli 3 i erës sonë. Pra ilirët kanë qenë të gjallë gjithë kohës. Kjo është përtej imagjinatës njerëzore. Me ndihmën e inteligjencës kompjuterike është gjetur kjo kohortë e plot, numri i tyre, sasia e ushtarëve ilirë që janë vrarë, dhe ky është përkthimi në shqip. Ky mbishkrim duket se lidhet me një njësi ushtarake romake, kohorta e tretë Delmatarum.
e cila ishte stacionuar në Dacia Superiore, ose Dakia e Sipërme në Rumani, afër Moldovës së Re. Kjo është arsye që gjuha shqipe ngjan kaq shumë me gjuhën rumune, pra rumunët janë vëllezërit tanë, e kemi të sigurt. Prandaj ka kaq shumë fjalë shqipe në gjuhën rumune. Ky është një lajm shumë i madh. Vendodhja është në Rumani, pjesa e provincës romake Dakia Superior ose Dakia e Sipërme. Rajoni është Danubi i Poshtëm dhe në Thraki. Këto ishin zona ushtarake gjatë perandorisë romake. Ky është dokument i shekullit të 2 dhe të 3 pas Krishtit. Pra, këta ishin gjithashtu kristianë në të njëjtën kohë. Korpusi i lirë u shkatrua komplet dhe varret e tyre gjenden në Rumani, në Moldovë. Jo vetëm kaq, por inteligjenca kompjuterike ka gjetur kohorta të tjera të varrosura në Panoni, në Dalmaci. Gjithashtu, inteligjenca kompjuterike ka gjetur emrat e ilirëve deri tani. Një nga ata është Verzo, që përkon me fjalën shqipe e verdhë. Do ta shikojmë këtë në një film tjetër, që vjen nga latinishtja ngjyrë gjelbër. Një emër tjetër i lirë është Dasas, nga fjala shqipe dashi, dhe emri tjetër është Trita, nga fjala shqipe e treta. Është e sigurt kjo. Do të shikojmë filma të tjerë në të ardhmen. Pra, ka gjetur edhe një dokument shumë të rëndësishëm, djali i ditës. Skenobarbus. E jashtëzakonshme. Djali i ditës të dashur shqiptar. Kjo është çmenduri. Këtë ka gjetur inteligjenca kompjuterike, do e kërkoj, mund ta gjeni dhe ju. As që më kishte shkuar ndërmend që djali i ditës do të gjendej ndonjëherë mbi shkrimi i varrit të ilirit Skenobarbus. Dhe këtu është lista e plotë e kohortave të gjetura në Salona, në Narona, në Daki, në Burnum, një tjetër në Daki në vitin 2006. Kjo është inteligjenca kompjuterike të dashur shqiptar. Tash ti e besoni që ne jetojmë në një botë paralele. Sot u binda përfundimisht që ne jetojmë në një botë paralele. Shqiptarët janë tmerruar nga zbulimet e mia. Ilirët janë kudo, në të gjithë gadishullin ilirik. Janë përdorur nga romakët si mish për top për të mbrojtur perandorinë romake deri në momentin e fundit kur hyn slavët në Iliri. Jo grek, ilir. Na kanë shfrytzuar neve. E prandaj nuk kanë bishkrime ilire në Shqipëri. Ilirët janë vrarë shumica e tyre, janë marrë ose si sklever në gadishullin italik, mbas luftrave ilire romake, ose janë marrë si ushtar për të mbrojtur perandorinë romake nga rreziku gjermanik dhe i slav. Janë vrarë të gjithë ilirët, ose shumica e tyre. E kuptoni se pse ka kaq pak fjalë ilire në gjuhën shqipe, po ka kaq shumë fjalë shqipe në gjuhën rumune. U kuptuam në fund. Ky është një lajm shumë i madh. Kohorta të tëra kanë vdekur në kufirin në Moldavi. Varre ilirësh janë atje. A jeni ju krenar për këtë që kam bërë unë? Se besoj. Ju jeni shumë të trishtuar. Shqipëria është boshatisur nga ilirët, këtë që kam thënë në filma të tjerë, dhe janë vendosur kolon grek në Iliri. Prandaj të gjitha mbishkrimet që janë në Iliri janë greke. Ju faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor. Nuk më bën përshtypje fare a do më jepni gratë shkencore, as që më duhet fare. Unë e di se çfarë ka ndodhur me ilirët, me shqiptarët.